dy ekipet. Janë edhe sinjalizimi zyrtarit kryesor ka nisur sfida në Prishtinë, topi parë për Llapianët, me njerë një topi gjatë atje për Valmi, Drenicës poshtë dhe pesën për të poshtur nga drita. A kjo goditja, parë drejt fortës, dentoj Kreshnik Bastik tire, këtën topin mjaft mirë, ja mundësia goditja. Kimi i lartë aty në zonë, goditja me kokë pram portës, edhe një energimi i Selmanit është i lartë në zonë, qëfar mundësia Prinqi, Prinqi dhe një me zero, Shënon Lapi. Harkimi mrekullueshëm nga Kastriot Selmani dhe Prinqi realizon i harruar aty në zonë. Kuadrin e arbitrit edhe njëherë. Harkimi shmangët mjaft mirë nga mbrojtësit dhe realizon Elvis Prinqi. Nga një kënd tjetër ky gol. Dështoj këtu rang nga Sisali për Batirin. Batiri është në zonë. Batiri e pret. Pasimi Ardit Peposhit. Gjeti flamurin lartë. Asistenti i Ajetit. Zdarit kryesor. Shohim deportimin e Veliut. Valmir Veliu. Mjaft mirë këthen topin të Selmani. Çfarë mundësi edhe 2-0. Shënon Kastriot Selmani. Në minutën e 39. Pas një deportimi dhe asistimi perfekt, Valmir Veliu të majta. Të duelim në Arabadhe, pastaj me këtë pasim në zorë jashtë lojës, portierin Kaqiu. Se kishte lëshuar portën ti dhe Selmani. Pikja çfarë gabimi tash, Angel Hoti, një kundër një me portierin Hoti. Dalvian Harkimi ti në zonë, goditja. Dalë në dy ku, apo kryeziu, është kryeziu, ai që do të gjuaj, devjo topi, transversalja shpëton portën e arbriz, por ju në rastin e dytë, shënon Labinot Ibrahimi. Në Hoffman për të realizuar, ja shojmë dhe njerë këtu, Januzi e devjoj topin, nuk i ka për Hoffman, Ibrahimi nuk i kishte të vështirë, që të realizoj aty. Goditje shumë e fort. Ahmet Janurin. Bilali, Pira. Arber Pira provon goditje. Shpaton Lapi. Gjetë kartoni verë këtu për portierin Hoffman për vonesat e lojës. E shojmë edhe njerë këtë moment. Zdi kundështarve Jadolit që të gjuaj me kokë Zabërgja, por jo në kuadrat. Topi i gjati Hoffman.